Në këtë kohë kemi pasur mundësi të dëgjojmë lloj-lloj iniciativash, të cilat qytetarë, organizata të ndryshme në vendin tonë kanë ndërmarrur për të punuar maska, disa nga të cilat edhe i kanë dhuruar falas për institucione të caktuara. Sot do të kemi kënaqësinë që për një nismë të tillë të flasim me zonjën Kadire Tahira, e cila është drejtoreshe e qendrës për promovimin e të drejtave të grave që gjendet në komunën e Drenacit. Zonja Kadire, po më dëgjon? Po, përshëndetje. Po besoj që regjia do të na jep mundësinë që ta kemi edhe në ekranin përballë zonjën Kadire. Të lutem na fal për pak sekonda. Berat, mund ta kemi pamjen? Po. Tani po të shohim zonja Kadire, se më duket sikur po flisja vetëm me vete pa të pa. Si jeni? Si është familja? Faleminderit. Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë jemi edhe ne. Mirë, po punojmë dhe po mundohemi që të jemi pranë atyre që gjithmonë kanë pas besim tek ne. E njëjtë po bëni edhe ju në fakt. Jeni duke bërë një punë goxhat madhe në këtë kohë pandemie, ku keni filluar të punoni maska. Po. Na si qendër për promovimin e drejtave grave me anëtarët tona, duke pas parasysh se janë të domosdoshme maskat mbrojtëse në këtë situatë të pandemisë, edhe çdo kohë që kërkojshin në mungesë të tyre, atëherë kemi marrë iniciativë të qepëm vetë maskat mbrojtëse në këtë kohë të pandemisë. Fillimisht keni punuar, nëse zgaboj, diku rreth 300 maska, të cilat i keni dhuruar në komunën e Drenacit? Po, fillimisht duke parë parasysh se gruaja është tylla e familjes, po dhe shoqërisë. Në çfarë do rrethana dhe situata, kontributi gruas nuk ka munguar asnjëherë. Edhe kësaj rradhe, anëtarët e qendrës për promovimin e drejtave grave kanë filluar të punojnë maska. Fillimisht kemi punuar dikon 300 maska që kemi dorëzuar komunës së Drenacit, pikërisht kryetarit të komunës së Drenacit, po ashtu edhe kanë bërë çepjen e maska ku i kemi dhuruar të gjithë avantarëve të qendrës për promovimin e drejtave grave që të kenë maskat mbrojtëse. Dhe sa keni pasur mbështetje të themi nga komuna, nga organizatat të tjera në punimin e këtyre maskave, sepse e dihet duhet materiale për të punuar dhe nga ajo që e pash janë të punuara nga materiale 100% pambuk? Po, na fillimisht kemi fillu me punue me mjetet tona vetanoke, nuk kemi marrë mbështetje nga askush për qepjen e maskave, po duke pas parasysh se kjo situatë ju është vështërsu edhe jeta edhe izolimi anëtarëve të qendrës për promovimin e drejtave grave, për të mësuar sa më lehtë të kalojnë këtë situatë të pandemisë, ka shprehë dëshirë që të qepin maska, po me mjetet tona vetanoke, materialet të cilat i kemi pas lëndën e parë, na që kemi pas në zyrën tonë, po ashtu kemi filluar edhe me porositë, ku ambasada amerikane i ka porositë 800 maska, ku e kemi dorëzu, po ashtu edhe forit amerikan, kemi dorëzu dikon 800 maska, kështu që kemi filluar edhe me porositë, po edhe të gjithë qytetarët e komunës Drenacit, të cilat nuk kanë mundësi të blinë maska, na do t'ju shërbimi me maska. Dhe pikrisht këtu dua të mbes, ka pasur interesim nga kompani të caktuara, përmendët Kforin, ambasadën amerikane, ka pasur interesim nga kompani të tjera, ose të paktën keni marrë një mesazh rreth ndonjë një porosie të re të këtyre maskave? Për momentin kemi marrë porosia, po për shkak se shumë vështirësi të sigurohet materiali. Kapacitetet i ka të ndrajon se kemi dikon janë 30 makina qepjes, po ashtu dhe kemi gra të cilat 70 gra e kanë kryu kursin e rabaqepsi, se janë shumë të afta të punojnë qepjen e tyne. Maska, po fatkesish nuk bujmi të asigurojmë materialin këtë kohë pandemis, pasi që depot e ndryshme magazinet tashmë janë të mbyllura. Të kuptaj. Zonja Tahira, ju e përmendit që në këtë kohë është gogja problem të qëndrojnë të mbyllura gratë të cilat janë pjese e shoqatë suaj, e qendrës që ju drejtoni në Drenacë. Kjo iniciativë, po besoj, është si një mënyrë e mirë, diçka e veçantë për të luftuar këtë krizë në cilën jemi dhe në të njëjtën kohë për të tejkaluar problemet e ndryshme që mund të kenë gratë e kësaj qendre. Po sigurisht se çdo aktivitet jamë mundësën sa më lehtë të tejkalon këtë situatë e pandemisë. Edhe ashtu kanë gjithë vetën antarët e kësaj organizatës se sa më lehtë të kalon këtë situatë e pandemisë.
Dhe po besoj që ideja për të punuar këtë maska është mirë prit prej secilës prej tyre, sepse ju e përmendët ato ka ndjekur trajnime, kurse të ndryshme në mesin e cilave është edhe rrobaqepësia. Po. Po, secila grua ka gratë e cila tashmë e kanë filluar me çepin e maskave, e kanë kry kurse tashmë janë të afta, e kanë krye kurse të cilat mund të punojnë edhe maska apo edhe gjëra tjera. Po këtë situatë kemi patë domosdoshme çepin e maska, sa do pak edhe na të kontribuojmë për qytetarët tonë të cilët kanë nevojë. Dhe në fakt jeni duke bërë një punë shumë të madhe. Përveç këtyre maskave, ju njeni organizata që ju drejtoni njetë për punimet jashtë zakonisht bukura, punime dorës, të cilat, po besoj që edhe në këtë kohë pandemie ka interesim për të blerë. Kemi qenë dëshmitar të shitjeve online, gjitha andej Kosovës, keni mendu një nisp të tilë edhe ju? Po, na kërkojmë të na mbështesë do një njerëz dhe e vullnetit mirë, që edhe na t'ja fillojmë të apër një mini fabrikë vogël sa të pak, kanë Kosova maska të bëllëshme që mos kemi nevoj vetëm në këtu rastet të pandemisë dhe të kërkumi maska të mos gjemi në përbanatore, po gjithë mund të kemi rezerva edhe në Kosovë pëse janë. Sigurisht. Zonja Tahiraj, cilat do t'jenë të themi jo apat që do të ndërmerni në vazhdim, në rrasë e ju mundësot që të sigurani materialin të themi materialin parsoraj që është kryesori për të kriju një maskë, do të vazhdojnë të punani edhe më tej maska? Po, në që se kemi ndonë mbështetje, po do të fillojmë të punojmë maska, edhe do të kemi rezerva në çdo komunë, në çdo institucion, edhe të kanë shumë maska, të kanë të në që se kemi nevoj, bileti kemi maska, mos të jesëm pa maska, kështu që në që se kemi në mbështetje, pse jo do të janë fillojmë, pasi që gratë janë të gashme të punojmë. Dhe pse ju ndoshta edhe me porosi, me shitje të aman të bët një loj tregu i punës? Na për momenti kemi fillua me 5 lëngjira, ndoshta e shitje këtu i kemi. Pa, pa tjetër. Maska. I kemi këtu maskat, janë të pambukut, që mund të pastronë dhe mund të përdorën 2-3 herë. Pashtu i kemi qito ngjyrat e cilat na kanë, kemi past materialet. Pashtu. Edhe po mendojme të tarë me mja fillua me punu maska që mos të kemi mërgjese në këtyre maskave në kështu lojës të situatave. Të kuptoj. Në këtë gjendje, situatë në cilën jemi, unë do doja një porosin nga ana jote për krejt antarët e organizatës, por pse jo edhe për gratë dhe vajzat e tjera të cilat janë duke që ndrua në shtëpi dhe ndoshta kanë edhe mundësi që edhe ato të ndikojnë të themi të punojnë maskat të tila në mënyrë që pse jo të dhurohen aty ku është nevoja. Unë e pikë shparit e gjithë ata qytetarë të Kosovët e cilët jenë të përikuna nga COVID-19, i ora i shërim, por edhe ata të cilët i kanë humbër familjarët e tyre, i shpingu shlime, antarët organizatë dhe të gjitha grave, ju apelej që të mire me aktivitetet dhe mos të ndalën sa dhe pak të kontribuojmi e kështës të bashku të tja dalëm edhe kësaj situate. Sonja Kadire, faleminderit shumë për kohën që keni gjetur sot për ne. Uroj që të shihemi shumë shpejt në Drenas, të flasim për gjërat bukra, për planet të tjera dhe për punë të tjera të cilat me shumë knaci do t'i prezentojmë në televizionit tonë. Faleminderit, jenit mirë së ardhëm.